Nënkretarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Erisa Xhixho ka zhvilluar disa takime me biznese të vogla në njësin 1 në Tiranë, të cilat drejtohen nga gratë. Në deklaratën për mediat thuhet se gjatë bisedave është theksuar se veç barrës fiskale, subjektet do duhet përballojnë dhe gjobat e administratës. Duke prezantuar programin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Xhixho tha se prioritet për grante do të kenë sipërmarrëset. Për ne, biznesi është partner, është një mundësi për të hapur vende të reja të punës dhe për të zhvilluar ekonominë e vendit. Dhe sidomos biznesi drejtuar nga gratë dhe vajzat. Po hartojmë një plan se si të kemi mundësi të vim ndihmë nëpërmjet uljes taksave, të rikthejmë në punë rreth gjysmës popullsisë e cila sot është më e diskriminuar dhe më e papërfshirë në tregun e punës. Gjithashtu edhe me grante që mbështesin ide inovatore të grave dhe vajzave, që të sigurojmë histori suksesi për të motivuar gra dhe vajza tjera që të merren me sipërmarrjen private. Gjithashtu, nënkretarja e LSI-s nuk la pa përmendur edhe faktin se pandemia ka pasur ndikim negativ në ekonominë e biznesit të vogël.